Shuhet në moshën 76 vjeçare kreu i kishës katolike Imzot Rok Mirdita. Prej 3 ditësh, ai ishte i shtruar në spital për shkak të një hemoragjie cerebrale. Gjatë këtyre ditëve është trajtuar në QSUT, ku i është nënshtruar dhe një ndërhyrje kirurgjikale, por gjendja e tij erdhi duke u përkeqësuar, derisa ndroi jetë. Sipas mjekëve në QSUT, shkak i vdekjes ka qenë hemoragjia cerebrale. Po kush ka qenë Imzot Rok Mirdita? Monsignor Rok Mirdita ka lindur në Kollezën të Ulqindit me 28 shtator të vitit 1939. Shkollën fillore dhe të mesme e ka ndjekur në vendlindje, ka kryer liceun artistik dhe studimet filozofike dhe teologjike në Zagreb me rezultate të shkëlqyera. U shugurua me shtar me 4 korrik të vitit 1965 nga arqipeshk vitit parit Aleksandr Tokic. Në vitin 1991 viziton Shqiprin, që e kishte njohur përmes emigrantëve shqiptar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe e solidarizohet me plagët e këtij vendi të martirizuar. Me 24 prill të vitit 1993, shugurohet i peshkëve nga Papa Gjon Pali i II, gjatë udhëtimit të tij apostolik në Shqipëri, në katedralen e Shkodrës. Në vitin 2002 përfundon ndërtimin e kishës katedrale të Shën Palit në Tiranë, duke i dhuruar Bashkësisë Katolike një pikë referimi për rritjen shpirtërore. Në janar të 2005-s Papa Gjon Pali i II e lartëson në rangun e arqipeshkëvit metropolit dhe me 29 qershor të njëjtit vit merr nga Papa Benedikti i 16 në Bazilikatën e Shën Pietrit platinumin e metropolit. Bashkia e Tiranës dhe Bashkia e Mirdit i ka dhënë titullin qytetar nderi. Në maj të 2006-s Asambleja e Zakonshme e Konferencës i Peshkënore të Shqipërisë e zgjedh Rishtas kryetar të saj. Në vitin 2010 Presidenti i Republikës Bamir Topi i akordon urdhrin Gjergj Kastrioti Skënderbeu.